Pas sulmit të kryemurgut të kishës ortodokse të Deçanit, Sava Janjić, në Beograd ka nisur linçimi ndaj doktor Vladimir Kostić, kreu të Akademisë së Shkencave të Serbisë, I cili deklaroi se Kosova nuk është e jona. Një metodë tipike e Miloševićiane ka çuar në një proces që po mbush mediat e Beogradit. Siç bën të ditur Sputnik, portali Moskës, që duket më I zellshëm në këtë qendrim, 93 persona intelektual serb kërkojnë largimin e menjëhershëm të Kostićit. Peticionin e ka publikuar Sputnik dhe lista përbohet nga gazetare akademik, propaganduës të Serbisë së Madhe në vite dhe të paguar me rrogë shteti. Vladimir Kostić, siç duket, shkeli vijën e kuqe që nuk e kishte bërë asnjë akademik më parë. U ky institucion ka qenë hartuesi I neçertanjes së famshme, dokumentit që çoi në spastrimin etnik të Sandžakut, Luginës së Preshevës, Kosovës, Bosnjës e të gjithë territoreve në Jugosllavi. Krye akademiku I Serbisë Vladimir Kostić deklaroi së fundmi se dikush duhet t'u tregojë këtyre njerëzve se Kosova nuk është më de facto dhe as de jure në duart tona dhe se në këtë moment e vetmja mençuri politike është se si ta lësh Kosovën me dinjitet. Deklaratë që solli menjëherë linçimin e tij, së pari nga element dhe krerë të kishës ortodokse serbe. Sot ka ardhur kjo nismë prej 93 personash që kërkojnë largimin e tij me dorëheqje. Në tekstin e peticionit, në mënyrë të qartë, kërkohet që Akademia të mbajë linjën e Nerçertanjës, në vend që institucioni më I rëndësishëm shkencor dhe kulturor serb të përgatitet për të shënuar jubileun e madh dhe të rëndësishëm, 180 vjet nga themelimi I shoqërisë së letërsisë serbe, gjatë së cilës u arritën suksese të mahnitshme të cilat duhet të shërbejnë si një udhëzues për veprim në të ardhmen, vëmendja e publikut përqendrohet në të papërshtatshmet dhe komentet të papërgjegjshme të presidentit të Akademisë Serbe të Shkencave dhe Arteve për Kosovën dhe Metohinë, theksohet në peticion. Por në shkruesit që duket qartë se janë nxitur nga krerët e kishës ortodokse serbe kërcënojnë Beogradin se nëse nuk largohet Kostić, rrezikohet institucioni që siç thon ata vetë në letër, u themelua nga dekreti I princit Mihailo Obrenoviren në vitin 1841. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.